kur jam martuar me Ladislava Stamola, quhet kjo. Nga Shkodra. Ku kjo u njohët? Se më bëri përshtypje pak më parë. Dhe aty u disiplinova dhe mendova që jetën ta merrja seriozisht, që tani tingëllon pak çuditshëm se 17 vjeç, djalëri akoma. Fikse morët shumë seriozisht, se u lidhët, u martuat, u bë baba shumë shpejt. Si rregullore, ushtarë me ishin mbas moshës 18 vjeçë. Ti e nisë më. Babi më nisi më përpara. Edhe kishte misi ai që ta bënte këtë punë. Dhe ja di për faleminderit. Natyra ime ekspresive dhe kështu liberale ishte që unë brida edhe në për këto organizimet festat ose këto mbrëmje që bëheshin në ndërmarrje ose të shkollave gjë. Këndoi aty? Po sepse kisha edhe ca shokë të mi aty të rritur që kishin një grup muzikor dhe shkoja edhe me ata unë kështu. I bie filharmonikës, kitares? Jo. Këndoje? Jo, nuk. Thjesht i shoqëroje. Shoqëroje sepse kisha shumë marrë shtëpisë ata. Dhe isha i lidhur me ata. Jo se i bia unë instrumentit. Ata ishin tre vlezër, të tre i bin instrumenteve. Dhe këtu u njofa me Ladislavën. Kërcyem një herë, kërcyem dy herë, tre herë, aty u lidhëm. Ishte dashuri me shikim të parë? Po sigurisht, me nuk e kisha parë asnjëherë. Dhe më e çuditshme është që kisha dhe një shokun tim të ngushtë, ai kishte një dashur, ishim ushtar bashkë, dy në Elbasan. Ai kishte një dashur në Elbasan. Edhe më thotë mua Çimi, thotë, a shkojmë takojmë dhe Florika, si e kisha Florikën? Po shkojmë. Hypim në autobusin, shkojmë në Elbasan, mbas dite. Doli ajo për të takuar, e morëm dhe ezit e saj vesh, u bë sherr, rrëmuaj, zhurmë atje. U larguam, ishte vonë, nuk kishte as makina, sa do të çfarë do të bëjmë, arrim në hotel. Në turizm. U futëm turizm, i më tash si të bënim, se kjo kishe i nga shpia. Edhe unë nga shpia pa leje, e ndemi a tre ditë, dhe erdi policia në mori. Që vërë larmë, që bënë, ku janë, kondolojnë gjithë, në gjithë në hotel. Dhe i ati kësaj më tha, e gëzofsh të ashtë i tha. Tani? Kjo është gruaja jote. Kishte dashur e parë? Një kosisht kishe ngellur dhe 7 zame. Vërtet? Pa. Dhe ju u bët baba në moshën 21 vjeçare? Po, mbasi kjo lindi atëherë unë bërë një darkë për dasëm këshu me familjen e kësaj dhe familjen time, jo dasëm të madhe.